Këto janë këmbanat e manastirit të hirshëm të Shën Vlashit. Data është 11 shkurt dhe kremtohet kujtimi i hierodëshmorit të shenjt, episkopit martir Vlashi. Njërë sa përhym në oborin e manastirit, të bëm përshtypje dhe të bje në sy një regull, një pastërti e jashtëzakonshme. Ambienti për rreth kishës është i zbukuruar me flamuj të Shqipërisë dhe të kishës. Dhe gjithashtu, kolonat e kishës janë të zbukuruara me gjethet dhe degët e dafinës, çka tregon që ky manastir sot ka panair. Dhe gjithashtu është edhe një tregues i besimit dhe seriozitetit të besimtarve dhe klerikëve që vinë dhe frekuentojnë këtë kishë, nderimit që ata kanë për Shën Vlashin. Kryesua nga Mitropoliti i Apollonisë dhe Fierit, Hirsi Nikola. Në vitin 1967, manastiri do të ishte i pari objekt kulti ndër të gjithë komunitetet e tjera fetare në Shqipëri që do të prekej e do të shkatrohej nga rinia komuniste e qytetit të Durrësit. Të gjithë mbaj mend ato video të këtij viti ku të rinjt me kazma dhe lopata filluan të shembin muret e këtij manastiri. Vetëm pas rënjes së regjimit komunist në vitin 1991 dhe ardhjes më pas të kryepiskopit Anastas në krye të kishës ortodokse autoqefalit të Shqipërisë, fal kontributit dhe interesimit të tij të drejtë për drejtë, u bë mundur rindërtimi i këtij manastiri midis viteve 1996-2003. Në liturgjinë hynore të këtij panahiri bashkëmishuan dhe atë Gjerasimi, atë Emanuel Lapanza dhe atë Nikola Kodheli.
Gjithashtu, edhe kryediakoni Spiro Topanxha, diakon Mihal Mihali dhe diakon Leonard Dedja. Sa Zoti, unë jam dera, do hyft në një prej meje, do të shpëtonje, do të hynje, do të dal, e do të gjenje të kulotur. Vjesi nuk vjen për tjetër gjë, vetë se për të vjedhur, e për të therur, e për të prishur. Unë erdha që të kenë jetë, edhe ta kenë të tepërt. Unë jam barju i mirë, barju i mirë, ve jetën e ti përdhënë. Barë kujto, Zotë, kryepiskopin tonë Anastasin, të cilin falua kishave të tua të shenjta, me paqe të sigur të nderuar të shëndetshëm, jetë të gjatë dhe shpjegues të drejtë, të së vërtetë të sate. Dhe ata që ka cili do ndërmend dhe të gjithë, e të gjitha. Sinaksari kishës son për jetën e Shën Vlashit na njofton për këtë të fundit se ishte dhe mrekulli bërës. Ai luteshe Zotit Krisht dhe lutja plotësoheshe tek personi që ishte në nevoj. Tregohet njerë se një nën e dëshpëruar i solli birin e saj që ishte mbytur dhe ishte në rrezik të vdiste nga një hal peshku. Shenjtori e futi dorën në grykën e djalit dhe ja hoqi halën. Ajo ju lut Zotit që t'i rijepte djalit përsëri shëndetin, si dhe atyre që e lusin shenjtin në raste të tilla. Pas kësaj, ja ktheu djalin së ëmës me shëndet të plot. Presidentin e Republikës, Gjeverinës, Rina, dhe gjithë populli, gjitha ta që banon e dojnë të manastirin, shkipin e në kërshë, akademisë, akademinë të rëzike, shkipin e familje, shati, në gjitha marim pjesë në këtë e në të gjithë në ore, një kujtohë të zotë i përri, në mërëtrim e të i gjithë një të një përrelë, Predikimi i liturgjisë hynore në nder të hirodëshmorit të Shenjtë Vlash u mbajt nga studenti i Departamentit të Teologjisë dhe Kulturës pranë Universitetit Logos, Zoti Joan Koroveshi. Kimin tuaj hirësim, etër të nderuar, fort të dashur motra dhe vëllezër më Krishtin. Me vendosin e Akademisë Teologjike në Manastirin e Shën Vlashit, lindi një traditë si pas të cilës, një student përzgjidhej për të folur për jetën e shenjtorit. Si një prej studentëve të Departamentit të Teologjisë edhe të Kulturës, në Kolegjin Universitar Logos, kam përgjegjësinë dhe bekimin e madh të jem studenti përzgjedhur në këtë vit akademik. Shenjtorët jetojnë luftën e tyre shpirtërore në ndritën e shpëtimit, të përulësisë dhe pendimit. Jo në dëshirën e të qenurit në qendër të vëmendjes. Shumë elementë të jetës së tyre mbeten në hije. I tillë është shembulli i Shën Vlashit, i cili jetoi në shekullin e 4 në rrethinat e Azisë së Vogël. Sot nuk kemi shumë të dhëna për të. Pjesa më e madhe e tyre datojnë rreth 4 shekuj mbas martirizimit të tij. Kjo është një kohë e mjaftueshme që të dhënat të mos jenë plotësisht të sakta, ose një pjesë e tyre të kenë marrë dhe elementë të tjerë plotësues, të cilët na tregojnë dimensionin, personalitetin dhe na rrëfejnë përjetimin e tij. Ky përjetim kaloi kufit e Sebastis, duke arritur deri në kufit e vendit tonë. Nuk është rastësi që një shpellë mban emrin e tij, së bashku me ambientin përreth saj që quajnë Sebasti. Po kështu manastiri ku jemi mbledhur sot i kushtohet nderimit të këtij shenjtori. Qoftë ky Shën Vlashi i Sebastis në Azinë e Vogël, i cili jetoi në shekullin e 4, apo dhe Shën Vlashi i Ilirisë. Në mesit, shenjtori fitoi një popularitet të madh në saj të mrekullive të shumta të ndodhura prej tij. A i bën pjesë në grupin e shenjtorëve mjek, veçanërisht në sëmundjet e grykës dhe shihet si shembull i atyre që ja përkushtuan jetën Krishtit.
duke e lëmë veten të lirë për të pranuar kryqin e tyre. Duke kujtuar fjalët e ungjillorit Joan që thotë, po të qëndroni në mua dhe fjalët e mia të qëndrojnë në ju, kërkoni çfarë të doni dhe do t'ju jepet. Na ndodh shpesh kur përkujtojmë shenjtorët, që t'i shikojmë ata në shkëlqimin e kurorës të martirizimit dhe të aureolës së shenjtërisë të tyre, duke haruar përpjekjet e tyre dhe mundimet brenda botës së rënë. Kjo na bën që të mrekullohemi me shenjtërimin e tyre dhe të njëjtën kohë të dëshpërohemi duke e parë shpëtimin dhe shenjtërimin ton të largët, gati edhe të pamundur. Duke krijuar kështu një hendek të madh mes vetes sonë dhe shenjtorëve. Analizimi i jetës së një shenjtori është analizim i qenies së sonë, i dobësive dhe i mundësive për shpëtim dhe për shenjtërim. Edhe pse të pak të mbeten thellësisht, do me thënë se të dhënat që na vinë nga jeta e shumëvlashit. Në jetën e ti, dallojmë disa cilësi, të cilat ja vlen t'i theksojmë në një kohë kur vlerat sfumohen gjithnjë dhe më shumë. Së pari do të theksojmë për ulësinë e ti, sepse është për ulësia ajo që e bën atë të shkëlqejë. Nëse kemi të gjitha virtytet, por nuk kemi përulësi, shndrohemi në njën që mbushet nga lartë, por së cilës i mungon pjesa e poshtme. Ne mund të jemi të përullur së jashtëmi, në sjelljen tonë me njerëzit, por nuk është kjo përulësia që kërkohet. Përulësia e vërtet është kur ne shikojmë gjithë krijimin e Perëndis, së bashku me gjithë lavdin e ti, dhe nga ana tjetër, shikojmë se sa të vegjël jemi dhe se sa të meta kemi para gjithë kësaj përulësie. Për gjithë kësaj krijimi. Përulësia e shumëvlashit u shpërblye nga Perëndia duke marrë dhuratën e shërimeve. Ungjillori Lukaj thotë, ai që përul veten e tij do të lartësohet. Kur ishte në Kapadoki, një vejush i solli djalin e saj, të cilit i kishte mbetur një hal peshku në gryk. Pas lutjes së shenjtorit, djali u shërua dhe që atëherë ai kërkohet si ndihmës për sëmundjet e grykës. Një tipar tjetër dallues i shëmvlashit është plotësia e tij me hir dhe me të vërtetë. Thuhet se mjeku i ri u propozua të zgjidhej episkop, duke qenë në unanimitet, jo vetëm nga episkopët e tjerë, por ai u kërkua dhe nga populli i tij me insistim, duke u parë si përfaqësues i denj i tyre. Herën e parë shenjtori nuk pranoi, por nga këmbëngulja e popullit të tij pranoi dhe mori mbi stupe detyrën e vështirë dhe përgjegjësinë e madhe të episkopit. Ai nuk e ndryshoi statusin e tij, qëndroi në përulësinë e tij dhe në mënyrën e jetesës së mëparshme, duke marrë shpërblime të tjera nga Perëndia. Tregohet historia e një gruaje të varfër, së cilës një ujk i rëmbeu gicin. Edhe pse kishin kaluar disa ditë, gruaja me shprestari kërkoi ndihmën e shenjtorit. Ai qortoi ujkun dhe urdhëroi që ta kthente. Kështu ujku e ktheu të padëmtuar gicin e vogël tek zonja. Një cilësi tjetër e shëmvlashit është rezistenca e ti. Si që thotë psalmisti, më shtym pa pritur që të bia, por Zoti më ndihmoj. Fuqia ime dhe lavdërimi im është Zoti, dhe ai u bë për mua shpëtim. Kur ishte episkop i Sebastis, të krishterve u kërkoj që të mohonin besimin, në të kundërt do të vriteshin. Shenjtori u zbua nga drejtimi episkopatës së ti dhe u internua në male. A i qëndronte në një shpellë, brenda së cilës, përqëndrohej në lutje dhe meditim. Dilte shumë pak jashtë shpellës, në radhën e jashtë saj qëndronin kafshët, të cilat kërkonin prej shenjtorit shërim dhe një pjesë e tyre i sillin ushqimet e tij të nevojshme. Ashtu si thot ungjillor Mateu, kërkoni së pari mbretërinë e Perëndis dhe drejtsinë e tij, dhe ai do t'ju japë edhe gjithë të tjerat. Një cilësi tjetër e shëmvlashit është durimi në përballimin e torturave. Një ditë teksa po lutej, aty u shfaq Krishti dhe i kërkoi një flijim. Shenjtori me njëherë filloi liturgjinë hyjnore duke menduar se Krishti kërkonte therorën e pagjakshme. Në këtë kohë erdhën ushtarët e hyrja e shpellës dhe ai e kuptoi se Krishti po fliste për sakrificën e tij dhe se shumë shpejt ai do të ftohej në martirizim. Kur po kthej në qytet, shumë pagan pan nga afër mirësinë dhe shërimet që kreu shenjtori, duke u kthyer të krishterë.
Ai ju dënua nga guvernatori me 5 tortura të ndryshme, gjatë së cilave merte forcën duke cituar letrën e apostull Pavlit drejtuar romakëve. Ai thoshte vazhdimisht: "Vuajtjet e kohës së tanishme as nuk ja vlen të krahasohen me lavdin që do të na zbulohet në jetën e përjetshme." Ai u godit me shkopinj, u mbyll në një çeli pa ajrim. U vendosi zhveshur mbi një raft metalik me fjetën prekta dhe më andej u hodh në liçen. Por pambarësisht të gjitha këtyre torturave, ai nuk reshti së lavdëruari dhe falënderuari me durim dhe dashuri Perëndin. Një tipar tjetër dalluesi i tij është marrja e kurorës së martirizimit. Siç thot psalmisti, e nderuar është përpara Zotit vdekja e oshënarëve të tij. Për shenjtorët, gëzimi më i madh është që të mbyllin jetën e tyre si Krishti. Apostulli Lukaj na thot: "A nuk duhej që Krishti të vuante këto gjëra dhe pastaj të hynte në lavdinë e tij?" Përpara martirizimit, kur ishte ende në mes të liçenit dhe ecte mbi ujë, Perëndia ju shfaq shëmvlashit me gjithë lavdinë e tij dhe i kërkoi që të shkonte në breg, ku edhe do të martirizohej. Pas kësaj, shenjtori i thot guvernatorit se ishte i lumtur të jepte jetën e tij për Krishtin. Shumë njerëz që e pan nga afër këtë veprim u kthyen në besim. Përpara se t'i pristin kokën, ai ju lut Perëndis, duke marrë prej tij premtimin se gjithmonë dhe kudo do të ndihmohen ata që kërkojnë ndihmën e shenjtorit. Shumë mrekulli filluan të ndodhin mbas kësaj, në Sebasti, por edhe në vendet tjera më të largëta, siç është edhe ky manastir. Pjesa më e madhe prej nesh ka prekur ose ka dëgjuar shërimet dhe mrekullit të ndodhura këtu, veçanërisht zona e Durrësit, ku dhe një fshat mban emrin e këtij hierodëshmori. Por edhe në qytetet të tjera, shumë shpresëtar mbajnë emrin e tij, si në Gjirokastër, në Berat dhe në Korçë. Dhurata e shërimeve erdhi si shpërblim për besimin e tij. Një tipar tjetër dalluesi shëmvlashit është përkushtimi i tij. Ai ja përkushtoi vetëm plotësisht Krishtit, duke besuar se ai nuk do ta braktiste në pushtetin e vdekjes dhe kurse si nuk do të lejonte që vuajtjet e tij të humbisnin. Në rininë e tij, ai studioi mjekësi dhe vinte nga një familje fisnike. Ai njihte dhe përjetonte thellësisht shkrimin e shenjtë. Nëse vim në ditët tona, kisha sërish na afton të bëhemi pjesë e trupit të saj, të gjithëve ne, pa priashtim. Na afton të shenjtërohemi dhe të ofrohemi, duke pranuar secili kryqin ton. Ashtu si thot apostull Pavli: "Secilit nga ne ju dha hiri në atë mas që Krishti deshi të na dhuroj." Ne jemi të ftuar për të shërbyer sipas aftësive tona, disa si klerik, të tjerë si murç ose të tjerë si laik. Duke qenë student, kam vënë re se jo vetëm tek Departamenti i Theologjisë dhe Kulturës, por edhe tek Shkolla e Muzikës Bizantine, kam mjaft student që kanë kryer studime të tjera paraardhëse dhe kanë edhe përvojë disa vjeçare pune në sektorin publik dhe privat. Disa prej tyre janë ekonomist, të tjerë jurist, mjek, infermier, inxhinier, arkitekt apo muzikant. Në shembullin e shëmvlashit dhe të qindra shenjtorëve të tjerë që nuk kanë qenë vetëm hierark, por edhe profesionist, duke dhënë kontribut sipas talenteve që zotëronin. Dita e sotme është një rast për t'ju drejtuar thirrjen atyre që janë të pranishëm sot këtu, ose atyre që na ndjekin në valët e radios Ngjallja dhe që ndjejnë brenda vetes dëshirën e madhe për të qenë pjesë e trupit të kishës, për të shërbyer dhe për të përkushtuar. Të pranojnë thirrjen e Perëndis, pa frikë, duke mos u stepur nga sprovat e së përditshmes. Të bëjnë hapin e parë dhe të bëjnë pjesë e Departamentit të Theologjisë dhe Kulturës. Në fund, dua të uroj të gjithë ata që mbajnë emrin e këtij shenjtori të dashur, të kenë vite të shumta, të bekuara dhe plot shëndet. Lutja për krahja dhe nderimi i tij qoftë gjithmonë mbi ta dhe gjithë ne të tjerët. Amin. Mbas dhënies së misterit të Eukaristisë hyjnore, trupi dhe gjaku të tërë shenjtë të Zotit dhe shpëtimtarit tonë Jezu Krisht u krye dhe shërbesa e bekimit të grurit, në nderim
dhe përkujtim të hirodëshmorit të shenjtë Vlash. Për shijimin dhe ushqimin tonë, që me fat i tregove të tre djemt dhe Danielin më të shkëlqyeshëm se ata që ushqeshin me bollek në Babiloni. Ti, o mbreti të rëmirë, bekoj dhe këto fara së bashkë me frutët të ndryshme dhe ata që marrin pjesë për tyre shëntëroj, se këto janë vend për para për lavdin tënë dhe për nderë dhe kujtim të kjerë dërshmoj të sen, që më lashë, dhe për nderë dhe kujtim të të mbaruar me besim dhe shprestari. Dhe jem po i mirë, atyre që i kanë mirë regulluar ato, dhe atyre që festojnë kujtimin të gjitha se sa kërkojnë për shpëtimin e dëfrimit e të mirat të përjeqme. Me dërmetimet e zonjë sot të pasënuar i linses dhe gjithmonë vigjereshës marim, dhe gjire të shmojë të shenë, shënë lasë që të mëtojmë sot e gjishën të vetu. Se tja që bekon dhe shëtëron të gjitha, o Krishtë përëndia jynë, dhe që ta drejtojmë me lavdin, bashkë me akin dhe papëllim, dhe shpinë të në të rëshenë të mirë dhe të bërës, ta një për erën jetë të jetë dhe. Më pas, Mitropoliti Apollonis dhe Thirit që kreson të shërbesat e shenjta në panajirin e Shën Vlashit, indjekur nga klerikët, psaltët dhe besimtarët, kreu një procesion me ikonën e Shën Vlashit për nderim dhe kujtim të këtij episkopi të shenjtë. Is faje bodes rite de mar
përfshirë spatit të madhe të lutemi dhe gjodhe më shiro. Në më shiro, o Zot më shiro. De tu te-a drejtojmë la bine, ati te bite shpite shenj, ta nje për herë, në jetë të jetëve. Pas litanis me ikonën e hirodëshmorit të shenjtë Vlash, mitropoliti Apollonis të Thirit, Hirsi Nikola, kreu edhe për lëshimin e liturgjisë. Me orata të të vetat të sejtë, të sotis Kristë për endja jimë, të shirona dhe shkutona. Me urata të krye Zotit tonë të shenjtë, o Zotit Jezu Krisht, Perëndim, me shirona dhe shpëtona. Linia të shenjtë me kohë dhe të rruaj të gjithë, zuar për shumë vjetë. Sa e të dansë besimtarë, kremtojme festat të shëntorve, si që kremtuam sot festën e së Vlashit. Gjithmonë e kujtojme të të gjitha ta që kanë zgjedhur të besojnë, të gjitha ta që kanë zgjedhur të jetojnë si pasu porosive të Perëndis, kanë bërë zgjedhjen më të drejt dhe më të bekuar në jetën e tyre. Ashtu si thotë psalmisti, të gjitha ta që kërkojnë Zotin nuk do të mungojë asgjë e mirë. Edhe shëntorë në kanë treguar në tregojnë që ata që kanë jetuar si pasu porosive të Perëndis, ata që kanë jetuar si do Zoti, e të gjithë besimtarët të cilën neve kujtojmë, qoftë nga jeta jonë personale, qoftë nga jeta jonë familjare, të gjithë ata që kanë jetuar me të vërtetë si pas porosive të Perëndis, kanë parë bekimet e Perëndis në jetën e tyre. Kjo që mos të kemi gurim të të zgjedhim të jetojmë si do Zoti. Zoti nuk të na zhgënjej asnjëherë në jetën tonë. Prandaj ne përpiqemi të jetojmë si do Zoti dhe si pas urdhërimeve Perëndis. E dim që në këtë udhëtim nuk jemi asnjëherë vetëm, e theksojmë përsëri këtë gjë. Ne kemi linjë se nërën e Zotit, ne kemi shëntorë, ne kemi shëndlashët, të cilë vazhdimisht na përshajnë dhe na ndihmojnë në udhëtimin tonë drejt mbretërisë së Perëndis. Edhe një, gëzuar për shumë vjet me bekimet e Perëndis, shëndlashët të bekojnë dhe të ruajnë të gjithëve. Gëzuar për shumë vjetë dhe për ata dhe ato që festojnë në emrin sot, bekimet e shëntojnë në jetën e tyre. Gëzuar për shumë vjetë. Mbas shpërndarjes së anaforës, besimtarët me njëherë patën bekimin të përshëndesnin, t'i faleshin dhe të puthin pjesë të vogla nga lipsani i hirodëshmorit të shenjt Vlash, për bekim nga shenjtori dhe për lavdi të Perëndis. Për Radio Ngjallja, nga manastiri Hirshëm i Shën Vlashit, Aleksandër Dimroçi.